Video jashtëzakonshme, padyshim sukseset e mëdha të Kosovës. Është koha që të flasim tash, siç e thash, me basketbollistin më të mirë të Kosovës, Dardan Berisha. Dardan, mirë se erdhe. Faleminderit, mirësi. Urim me festën. Gjithashtu edhe juve, faleminderit. Keni ardhur në Kosovë për festë? Po, edhe në festë, edhe po shëm, edhe më ka lidhur shumë mirë se kum përfundu unë vetë me vetë dëshirë sezonin në Poloni. Këto ditë tashmë kam vazhdu kontratën në një shtet tjetër, kështu që tamam më ka lidhur për festën e pavarësisë më shenë në Kosovë, për familjes. U folë shumë me që e përmende kontratën, u folë shumë që do të kishtë mundësi të këtheshi, do të luanit në ndonjë ekipë Kosovës, nuk do të ndohë kjo? Ka pas mundësi, po jo, këtë vetë, po pësaj që për mua është ma mirë me vazhdu jashtë shtetit, ama normal, në gjithë më ka me kohën, i ka qënë për mindimu Kosovës si në reprezentacion, po ashtu edhe ekipeve kosovare, për më ngritë në sportin sa më naltë. Ku do t'jesh, në cilin shtetë? Së të pysim për ekipë? Ka shumë mundësi që karjera me ka me vazhdu dherën fund këti sezonit në Itali. Në Itali. Do të flasim për eksperiencen, ndoshta më unike që ke përjetuar deri më tash, është fanela e Kosovës me përfaqësuesin e Kosovës në basketbol. Si ka qenë ajo ndjenja kur keni debutuar? Po normal, ajo është për mua ka qenë një ëndër prej fillimit kur ja kam filluar basketbollit. Gjithmonë ka qenë ëndër për me prezentuar shtetin në arenën sa më të lartë. Me fillimin e kam luajtur për kombëtarën e Polonisë. Për asaj s'kena mujtë për me luajtur për Kosovën. Kombëtarja Polonisë gjithmonë ka ditë që në zemrën flenë Kosova dhe ata e kanë ditë që si të pranohet Kosova në FIBA, do me thonë, në Federatën Ndërkombëtare të Basketbolit. Unë me njerë kam e prezentu Kosovën, ata asë një problem nuk e kam bu për atë shkak. Kështë që ka qenë emocioni pa për shkrum, po besoj që unë kam thonë prej fillimit, kam e konë gjithmonë i ka qenë për svita që kam i pas reprezentacioni Kosovës. Kam e konë aty gjithmonë edhe në përgatitje dhe në gjatë krejt lojve dheri sa kam e pas mundësi dhe shëndet normal. Kështë që ndina krenare dhe mburna me përfaqësimin Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe që jam pjesë aty grupit shkëlqyeshëm më thonë. Ishte grup shumë i vështirë në kualifikuesat e kaluara dhe fatkesisht nuk arritët ta fitonit asnjë ndeshje dhe pse në disa ishit afër. Po normal, për neve është një eksperiencë shumë e re dhe po besoj për dallim prej meje, ndoshta që kom pas, ndoshta lojë ndërkombëtare nivelit kombëtar ose evropian. Shumica e lojtarëve që kena luajtë s'kan pas asnjë eksperiencë, po gjithmonë duhet me bëu atë hapin e parë, në gjithmonë tham që fillimi nuk është shumë i lehtë, edhe për neve u konë fillimi shumë i vështirë, a mëna kena potencial, po besoj që tashti kena edhe motiv, edhe rinia për me punu që din që e kanë mundësi për njësër mas njësër me prezentu Kosovën, si në basketbol, po edhe në sport e tjera, në kanë qelë rukë, shtu që, po besoj që gjithdo vetë kam e qenë për njëve ma letë, di që Kosova ka shumë talenta në basketbol, normal që duhet me punu ma mirë me ta, duhet nështë ta ma shumë më koncentru në drejqën e objekteve cilat nga mungojnë, se di që basketbolu është, më i me thonë, sport dimërori, cili fillon prej tetorit dheri në maj, shtu që gjatë periudës ma gjatë sezonit lujnë dimrit, kur është shumë ftoft, edhe normal që fëmija kur vjenë salë dhe është minus 15 e ka fështirë për me fillu ushtrimet, edhe normal prindi atë sen mundet edhe mësë me liu, kështu që po besoj që aty me ndreqen e infrastrukturës, po besoj që edhe nivelli i basketbolit ka më ngritë. Sigurisht që është një dalim shumë i madhë mes fanelës e ekipit dhe fanelës e përfaqësuesës. Si është këtë dalim, qëfar është motivi, qëfar është ndjenja, si mendohet, si organizohet, si luhet? Normal që ta është ku luhet për ekip, normal që edhe edhe në ekipin edhe edhe në fanelin cilin luhet në ekip, po fanela reprezentacionit është diçka shumë ma e naltë. Normal që për përfaqësimin e fanelis ekipore, me thonë, ose në ekip, na paguemi, atje në reprezentacion shkojmë na me vetë dëshirë, që është krenari edhe mburin, nuk asë një lojtar, me thonë, që nuk refuzon një ftesë, është krenari e se cilit, se për që ta edhe lujmë, për me prezentu shtetin, fundit, sa ma mirë, kështu që, me thonë, që një farë mjërë edhe nuk përshkruet, normal që najna sportista në gjithë ndeshe, him përfitore dhe përfaqësimin e fanelis, si të ekipit, si të reprezentacionit, për normal edhe të emnit tonë sa më atë mirë, kështu që është... Për më shumë, nuk përët një ekipi një qyteti, pas ta i suksesin për jush, po i gjithë populli. Normal, është kretë i gjithë populli, si do mësë na që që kemë
që shikem situatën edhe jo veç Kosova, po ka shqiptarë anë mbanë dhe të që është nga përkrajnë, dhe me thonë edhe normal njerës të Shqipni, po ashtu edhe shqiptarë që në Maqedoni, Maltëzi dhe kuda që janë. Kështu që kena normal edhe një përgjithsi edhe matë madhe, është përgjithsi shumë majë madhe se në fanirin e ekipit ose qytetit. Kështu që, unë, po tamë, është thjesht krenari një sel që nuk përshkruhet pa e provu vetë. Në fakt, basketboli kosovar edhe në ekipit e Kosovës është mësuar që të ketë atmosferë, që dhe mësë katër top klubet e Kosovës kanë pasur një atmosferë papame në vitet e fundit. Po, unë gjithë thamë që nivelli basketboli kosovar, si dhe mësë si qëtu me katër ekipit, është mjaft i mirë në krasim e ekipit në region, edhe pse shtetet në region i kena janë super foqi basketboli botëror, më me thonë, kështë që edhe për neve nuk është letë, po njerëzit investojnë në basketbolin e Kosovës, ka ekipet mira, po minusi është ajo që e thash, në është ta punën me tri, nuk ka shumë lojtarë vendorë cilët jonë të nivellit, më me thonë, që luin nivell evropian, kështë që ajo po besoj që ka më përmirësu me kushtet cilat i përmena edhe ma heret, kërë të ndreqen, kështu që une jam shumë optimist, une e këmë di që kërë kam artë në Kosovë, nuk kam e pasë shumë letë, si me kushte në salë, si në reprezentacion, po une gjatë të këmë thonë që gjatë du të mja fillu dikosh për i fillimit, une krenona që këmë mujtë me bodi qëka për basketbolin e Kosovës, ama normal që nuk është hala fundi për mu, kështu që une i kam e një 5-6 letë që kam e munu me përfaqësu. Nëse jo në basketbolin e Kosovës, nështë edhe jashtë shtetit, sa ma mirë flamurin edhe kombin në bërë shqiptarme. Dardan, jemi suar t'i është kampion, kampion në Pej, kampion në Prishtinë, ke luajtu në Cibon, ke luajtu në Poloni, tash do të shkosh në Itali. Ndjenja të qenit kampion është e mirë? Shumë e mirë, për që ata nështë edhe më ka mungu që të qëto mujtë e fundit, nështë edhe së kom fitu që ashtë shumë edhe që ajo u kon mungesa ma ma dhe jemja gjatë krejt karierës, me thonë që kom lujt në ekipet ku kena pas shumë fitore, kom normal edhe tituj, edhe tituj në kategoria 3-a, kështu që me rëmbullaksuat karierën të eme është shumë e mirë dhe jam shumë i knoqën me ato që ka ndodhë dhe rishtash. Fati jam u konë që edhe s'kom pas ndo një lindim materon, kom pas mundësi për me lujtë edhe jashtë, në shtetet ndryshme, kështu që u konë një eksperiencë tepër e mirë për mu, ndështë edhe me pa edhe Europën edhe me njohë shumë njerëz, ama apëshe sfidat halon nuk ka përfundu për mu, sot nesër, mas nesër, ndështë edhe në Itali, mas disa mujve, ndështë edhe në Kosovë, ndështë edhe në shtetë tjetër, kështu që sporti është për një me i mire dhe kësha aftu krejtë rini për mu marë sa ma shumë me sport, fund-fundit është mjëra ma njëra për me përvaqësu shtetin. Një farforme tje prodhin vendori, lindur në Pej, mirë po përmënoj kështu profesionalizmin e madhe ke marrë diku tjetër? Po normal, unë më thonë që talenti u zbulu në Pej, me trenerin që kësha përshëndirë shumë Esat Muaremi, a i kon njeri cili i kam su hapat e para, më thonë basketbolin në basketbol, kështu që tani e nga kon një kamp jashtë në Kroaci, aty më kam pa trenerat e Kroacis, edhe si 15 vjeqarë këm shku në Zagreb, edhe atër nështë ta me i me thonë detajt e basketbolit i këmë su ma shumë, kështë që këmë pas më atlet për me dëpërtu në arenën ndërkomtare edhe këtu kur jam ardhë, kështë që përbësaj që rinia s'ka me pas nështë ta nevoj për mu largu jashtë edhe kanë me pas qatë fatë njëzër mas njëzër këtu edhe për me ushtru ose për me bo që ato detajt që i këmë bo në jashtë vendit në Kosovë edhe për më ngritë të jeshtë basketbol edhe ma në altë. Dardan, të edin se në palestrën minatorin e Mitrovicë është një atmosferë e jashtë zakonshme, pavarësisht se më këlluan treqa, tërcidat din të bëjnë atmosferët e jashtë zakonshme. Në këto momente atje po luën në gjysmë finalet e Kupës e Kosovës në basketbol. Sa të mungon kjo? Po, definitivisht për mu u konë, dirë sa kom lujtë në Kosovë, një motiv shumë i madhë përveç palestrës Mitrovicë që përmene edhe palestrat kërë më lujtën edhe në Prishtinë, për edhe në Pej, edhe në Prizren, edhe në Suarek, në Teran, kështu që për një me njerëzit e dojmë basketbolin, atmosfera është shumë e zjartë edhe qajon është të më ka mungu, për tashti në Italinë, në ekipin ku une përmenoj me shku është njëjtë ekip me traditë, cila ka publikën, për normal nuk mund të më krasu me publikën Kosovë, cili është shumë i zjartë edhe është një rivaliteti shumë i theksumë, po mungan kësa ku mujtë e kom për cilë basketbolin e Kosovës, si ekipe që kanë lujtë në FIBA Cup, si
kampionatin vendor. Kështu që normal që mungon, ama thjesht këtë moment ku menoj që për karrierën time është më mirë me kohën pak. Për marrën Italin, po a mund ta zgjuim klubin? Po hala s'kisha dasht me së menageri ose agenti. Është klubi kategorisë parë? Po, është ligën e parë, është ekip I cili ka tradita dhe emën në basketbolin italisë, po djeri sa nuk nëshkru kontratë, besoj që mrena disa orëve mundet me ndohë që nëshkru kontratën, pa nëshkru është endalume për me fullë. Mirë, kur përflasim për përfaqësimin edhe të ekipeve të Kosovës në arena ndërkombëtare në Balkan League, dyherë e solët kupën e Balkan Ligës në Prishtinë, në FIBA Euro Cup një shkallë më lartë nuk arritët as Prishtina, as Peja këtë vit që atë shkojnë atje, ndërkohë si vjetë kemi vetëm Pejen që është në rrethin tjetër të Balkan Ligës. Si keni parë këtë nivel garash? Po, për neve u konë Balkan Liga diçka shumë e madhe në vitet e para dhe u konë thyrja asaj getos, ose izolimit në basketbolin e Kosovës, edhe u konë diçka e madhe dhe për publikum, po edhe për neve si ekip edhe si lojtarët, vitin e parë kena Këna organizu, si Gal Prishtina, ka organizu Final Four-in në Prishtin, u kone eveniment shumë I madhe dhe u kone I përcjelt edhe halja flitën, nështë atë organizim prekullushëm që e ka bo Prishtina vitin e parë në Balkan League, dy vitet arshme I kena fitu, për nështë edhe ekipet paka shumë ju ngopë me ligën balkanike, më I me thonë në realisht që ja ka njësë edhe më dupsu liga balkanike gjdo vitë, Por FIBA Euro Cup është shumë e fortë. Po, tash sfida e Prishtinës dhe PS-ës e cilit ekip, sidomos këto dy ekipe që janë normal matë fortat ose matë pasunat, duhet me qenë FIBA Euro Cup edhe pretendimi për me galu grupin tjetër, edhe me shku sa më largë, po besoj që vitin e ashem me eksperiencen që e kam pasë edhe vitin e parë edhe këtë vit, po besoj që kam më përgatit ma mirë edhe me synu për me kalu rrethin e parë, që kishë me qenë shumë suksesi madhë për basketbolin e Kosovës. Dardan, kur përflasim për atë që farë duhet bëjë Kosova, rallë kemi ndonjë trener të Kosovës që është trener I top ekipeve të Kosovës, I Prishtinën, Pejën, Bashkimin, Trepqen, ndërko kemi shumë lojtarë të huaj që vinë dhe luajnë Kosovë, janë të pakt ata vendorë. Po, unë e ceka ma herë që kjo është problemi sportit edhe I basketbolit kosovar, sidomos, që ka shumë lojtarë të huaj dhe trenera të huaj. Këtu kam faj shumë njerëz, nuk mundet shumë me fajsu një njeri. Kam faj edhe trenerat vetë, po kam faj edhe klubet, po edhe federata. Po në fundit unë e thash që problemi ma I madhi është infrastruktura e cila është në Kosovë. Edhe për me zhvillu një lojtarë ose një trener vendor duhet ko edhe atë ko Deri tash klubet nuk e kanë pas, ose nuk kanë dasht me pas, edhe se cilin vit kanë pas dëshirë me fitu trofe, për shtasht edhe në tjetër e në anë, kjo është plus është tifozeria që për mene nështë ma e madhe dhe është shikushmeria ma e madhe në basketbolin, se është ma interesant, është nivelli ma I nalt se nështë sportet tjera kolektive cilat janë Kosovë. Kështu që është me dy anë, unë e përbesoj që në dy atë anë kanë duft klubet më koncentru prej filimit, me punu sidomas me matri, sot e këshim pas dhe reprezentacionin shumë atë fort, I cili është sot, po unë e po thamë, unë jam shumë optimist me përmirësimin e objekteve me për kretë Kosovë, rinia kam u këthy edhe ma shumë në treningjë ose në aktivitet sportiv, edhe trenerat kam me pas ma shumë motiv, edhe përbesoj që nivelli ka më ngrit edhe lojtarëve ndorë kanë marrë shprej ma shumë. Kur flasim për rritjen e basketbolit të Kosovës ose famën që ka marrë në arenën ndërkombëtare, ndoshta mund të ketë rol këtu edhe ardhja e disa ish lojtarëve që kanë luajtur në NBA, siç ka qenë AC Earl, kanë qenë edhe disa tjerë të famshëm basketbolistë që kanë luajtur në Superligën e Kroacisë, por edhe në përligat tjera evropiane. Por mbi gjitha këto, Dardan, ju keni shpallur në para dy sezonash nëse nuk gaboj MVP I Balkan Ligës. Po, unë thash Unë e këmë pasë dhe fatin që prej PS këmë si vogël, njëjti më konë dhe në Kroaci, më konë Polonin, në Spanje, më konë në disa vene, nështë edhe eksperiencë e me sportin edhe në basketin, më konë ma e madhe, edhe motiv jam, më konë shumë I madhe për me bodi që ka me Sigal Prishtinë në Ligën Balkanike, edhe më konë shumë I përgatitun, edhe ajë sukses u arë, normal që për mu është sukses shumë I madhe, edhe Liga në atë kokon shumë I mirë, edhe edhe e mira akon që nëjnë akon kampion I Balkan Ligës, viti parë ka qenë I Sigal Prishtinës I cila obo kampion, kështu që për mu në më I me vlerësu
karrierën time shumë të mirë, sidomos në Kosovë, 4 vite që kom qenë, më me thonë që kanë qenë vite perfekte, 4 arë më konë kampion I Kosovës, edhe 2 arë I Balkan Ligës, edhe 2 arë më zgabosha fitu si kupë, super kupë, dhe kështu që edhe trofej individuale normal mas sukseseve ekipore vinë, kështu që unë jam shumë I knaqëm, po besoj që kjo kishë më qenë edhe motive dhe për tritë, për me punu edhe për me pache edhe edhe basketbolistat Kosova din me lujt edhe ka perspektive edhe për me pas më të thjesht në punu për me arrit në shtë asonë ose se jo dhe ma shumë. Dardan, ku je ndjerë më rahat në këto ditë, por para se të marim këtë përgjigje, do të lidhemi tash drejt për drejt me kapitenin e Kosovës në futbol me Ujkanin, ai është në Itali dhe kemi lidhë të drejt për drejt në përmjet Skype-it. Ujkani, përshëndetje. Përshëndetje. Urime e festa e pavarësisë e Kosovës. Urime të gjithëve dhe inshallah sa më shumë knaci kemi të gjithë bashkë. Faleminderit. Ujkani, sot kemi dashur që të bisedoj me juve si kapiteni I Kosovës në futbol që jeni, që të na shpalosni ato emocionet kur për herë parë Kosova zyrtarisht luajti ndeshjen e parë dhe në cilën doli faqebardhë. Kemi pas emocione shumë mëdha, ka qenë diçka speciale sepse me lutje për Kosovën është diçka tepër e madhe për neve kosovarëve. Unë kum lutë edhe për Shqipërinë, ka qenë shumë sa animal, po kur kum lutë për Kosovën e kum një diçka ekstra dhe kum pas lot në sy. Ajo ndeshja parë kundër Finlandës ishte speciale. Po, normalisht, po ka qenë edhe ndesha me Haitin, si kemi lukitin e Mitrovicë, ka qenë edhe aja shumë speciale. Cili është emocioni mëj veçanë që ke përjetuar këto vite sa mbronë në gjyrat edhe të kombëtarës e Shqipërisë, por edhe të Kosovës? Nuk e kuptova pyetjen. Emocioni mëj veçanë që ke përjetuar në këto vite sa luan futbol, që nga momenti kur ke luajtur për kombëtarën Shqiptare dhe kalimi juaj të kombëtarja Kosovës? Shkoj, emocionën më të mëdha kam pasë definitivisht në ndeshjen e parë zyrtare kur kemi luajtur në Finland, po edhe ndeshja me Haitin ka qenë shumë speciale për mua. Po besoj se tash kemi pasë shumë ndeshje speciale tash të shikojmë të ardhmen se me bëu rezultate të mira. Kur po flasim për rezultatet, entuziazmi I lojës së parë kaloi disi, kishim lojë të mirë, por nuk arritëm të marim rezultatën e ndeshjet e tjera, Ujkani? Është edhe pak normale, sepse me shiku në grupin, me shiku kundështarët që kemi, është liveli shumë I naltë. Na jemi akoma, jemi djemë tri, ekipe rej, besaj si rezultatën me Finlandë ka qenë shumë I mirë. Tani normalisht, kemi posë dy ndeshje shumë të rana, si kur Kroacia në shpe, dhe ku shkumë në Poloni kundër Ukrajinës. Po besoj se edhe me Turkin tani ja kemi njës me tërgu vetën se prapë mundu me konkuru edhe me këto skuadrat e mëdha. Kemi pas shansa, po tash mujin tjetër e kemi shansa me tërgu se jemi të përparu, jemi të shku rrugës të marë. Si është grupin në përfaqësuesin e Kosovës në futbol? Talente jashtë zakonshëm që përmendën gjithandej e dim se në për çfarë ekipë është luajnë. Si është grupi, cili është motivi I lojtarëve? Shka, grupi është shumë I mire, kemi shumë talente, kemi shumë djemëtri, dhe me thonë rethia nga kombëtarja është shumë I mire. E vetë në neve nga vynë tash pako për me bo edhe besimin, sepse shumë litarë kanë qenë tash se ja kanë njës me lujtë futbol profesionist, me djemë naj. Për pora kanë lujtë gjithë më me moshat këto dvëglat, tash është viti I porë shumë litarëve si kërë janë të lujtë me ekipën porë, dhe besoj se I për një vjetë, dy vjetë kemi mujtë me kanë në konkurent për kualifikime. Si është të jesh kapiten I një ekipi me plot talent dhe të rinjë që debuton për të pare në herë në arenën ndërkombëtare? Për mu është knatësia ma modhe në jetë teme, sepse me qenë kapiten I shtetit teme është diçka speciale dhe jam shumë krenar, po unë jam krenar edhe vetëm si marë pjesë për Kosovën, jo vetëm si jam kapiten. Dhe qëfar u premtoni tifozëve të shumë të Kosovës në ndeshjet e ardhshme, Ujkani? Vetëm dhe në pekrajnë, sepse vetëm qëtë bashkë mund me arritë rezultate dhe
kur arritëm rezultate me festu të gjithë bashkë. Kjo është qëllimi, se kemi vujta shumë dhe besoj se tash është vetëm kur i nimojnë njërën i gjithërt, mundëm arritë rezultate. Ndërkohë, derisa po flasë me juve me të lidhët të drejtë për drejtë, në studio kam basketbolistin më të mirë të Kosovës, Dardan Berishën, i cili është mësuar të jetë kampion në të gjitha ekipet ku ka luajtur dhe ky thotë që është krenar për atë që bën. Nuk dini se Dardani ka diçka për të komunikuar me juve. Unë veç e kisha përshëndet Samirin, e kam shok, edhe i dëshiroj shumë sukses, po besoj që si suksesin në futboll që kemi pas Samirin me reprezentacionin e Kosovës me kombëtarin Kosovës, njëjtë edhe në basketboll që kemi pas, i dëshiroj shumë shëndet, karrierë të mirë, edhe po besoj që shpejt kemi u pa. Shumë falim nere, gjithashtu dhe qysh të tha, duhet të gjithë bashkë me kanë krejt sportet bashkë, krejt popli Kosovar, krejt bashkë, si me arritë sa ma shumë suksese, si me knaqë poplin tonë, dhe me posë mija vullnet, me posë përtë sa ma shumë, si me posë sa ma shumë suksese, të gjithë bashkë. Ujkani, ne përfaqësuesin e Kosovës në basketbol e kemi pasur mundësin të shohim të luajmë ndeshje zyrtare në Kosovë. Nuk di kur do të mund të shohim juve që të luani në Kosovë. Unë në shpresoj sa ma shpejt, po vore ta shprej stadionit, po shpresojnë a sa ma shpejt. Kosova ka nevoj me posë kombëtarin në Kosovë, jo në për Shqipëri ose në për Gjermania, diçka. Po, kjo është punë, si nuk në takën neve, është punë e manaltë, tash nuk kemi që ka me thonë, po dëshira jonë është normalisht si me konë lojtë në Kosovë. Ujkani, edhe pak do të marrë kohë, janë përmendur shumë ditëve të fundit prurje të reja që do të vinë në përfaqësuesin e Kosovës në futbol. Çfarë mund të na konfirmosh ti? Kush do të jenë yjet të rinj që do të vinë të luajnë për Kosovën në futbol? Nuk e kuptova. Kush do të jenë lojtarë të rinj që do të vinë të luajnë për Kosovën në futbol? Si kapiten që je, besoj e din këtë. Unë shpresoj edhe besoj si Besar Berisha do vjen. Dhe është lojtar kryesor, si ku me qenë për neve, sepse një sulmuesi ka krejt rekordat në Australi, dhe qka ka boa i si nga ka jabë një jamën shumë madhë, dhe besoj si për Kosovën ku me qenë një pikë shumë më rëndësia dhe ku me qenë edhe një lider ekstra në grupë. Dhe fare në fund në ekipin ku je duke luajtur, si e ke situatën, je i kënaqur dhe si pokalon në ekipi juaj? Unë këtë jam i knaqër, se jam të shku mirë, do me thonë, jam në formë, jam të lujtë të gjithë lojtë. E vetë një është si pak rezultate përna mungoj normalisht, se kur nuk fitën është gjithëmonë me barazimin nuk shtonë shumë naltë, po oke, më rëndësi është si jam të lujtë edhe jam në formë, jam të një vetë mirë, kjo është shumë më rëndësi se për me konë gati për i mujnë qeterë. Ujkani, falinderit edhe njerë shumë për kohën dhe mundësin që edhe që të komunikoj me ju dhe me gjithë qytetarët të Kosovës si kapiten të kombëtarës që të kemi. Edhe njerë urime festa pavarësisë. Shumë falinderit edhe urime të gjithë Kosovës. Mirë bashkë. Falinderit. Dardan, lexuam se çfarë tha kapiteni i kombëtarës në futbol, juve ju kemi basketbolistin më të mirë, sporti me gjithat po e mban gjallë frymën e qytetarëve për pozitivitet që të shkojnë dhe të shohin dhe të hartohen. Dhe të frimzohen bitë gjitha. Po, po më daj që kjo është pësa një bajë mirë që nga mujmë me ofru shtetit, po pëse që edhe me suksese që mujmë i pas të ardhen, më shta dhe rinja kom i lutë edhe ma shumë dhe kanë më nashë që njerës edhe ma shumë. Unë e thash që thjeshtë për nga mungojnë si në futbol stadionit, njëtë të nga basketbol salat, kushtet, më i me thonë elementare, por na opet që opet na e natë motivumë, e dim qëllime tana, e dim sa shumë përgjësi këna, sa është përgjësi e madhe për me prezentu shtetin edhe normal Kosovën si shtetë tri, normal edhe është shumë e rëndësi opinionin cilin na e dojmë për Kosovën edhe në arenën ndërkomtare, po edhe normal si reprezentacion. Kështë që po besoj që unë e më tepër i motivumë dhe i gëzumë që kam derin për me reprezentu Kosovën, edhe në arenën ndërkombëtare me ekipe, por edhe me reprezentacion, përbesoj që ashtu dhe rinia duhet me pas një motiv për me ardhë nesër mas nesër më zavendësu mu, Samirin edhe krejt qëka jem nësët në për këto pozitën, ndështë edhe me prezentu vetën edhe reprezentacionin edhe ma mirë se na që e bojnë dheri tash, kështu që unë jem shumë optimist, normal nuk është letë, është vitet e para si shtetë, janë
kena pas probleme deri sa kena hime për federatat ndryshme. Kështu që po besoj që opet si opet nëse këqyrim prej aspektit për mes që kena kaluna, opet si opet na kem suksese, kem majlinda normal. Isha duke darur të majlinda ajo që arriti kulmin në karjerën e saj? Po, do me thonë, kjo veç të regon që për me investimin në sport nuk shkan hoq, po besoj që nështë ta dhe investime duke me konë në matë mëdhaja në sportin, nështë ta në kulturën ose në artë, kështë që po besoj që kësa ma shumë investime në sport, unë po besoj që edhe na kena mja këthy dhe ma mirë shtetit Kosovës edhe kome pas imazhin që ashtu që shika hije shtetit Kosovës, edhim vetë që për mes qkafit na kena kalu, kështu që në fundit e meritoj një liri edhe një përfaqësim sa më të mirë shtetit që e kem. Dardan, faleminderit shumë që në këtë ditë gjetë kohë që të vish në studion e emisionit Imazh në RTK. Shumë faleminderit për ftesën edhe krenonat që më keni ftuar dhe i përshëndes këtë shikues. Urime edhe një herë festë. Faleminderit shumë gjithashtu edhe juve. Të nderuar shikues, kur përflasim për sukseset e sportit, në vazhdim do të shohim një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të sportit, të cilat kanë qenë mjaft të suksesshme, po fjalë pra për sportin kosovar. Ndjekim bashkë.